Të paktën 19 emigrant kanë vdekur nga asfiksimi teksa ndodheshin në një varg të tej mbushur që po udhëtonte nga Afrika e Veriut drejt Italisë. Emigrantët mendohet të kenë gëlltitur tymin e lëshuar nga motori i vjetër i mjetit lundrues dhe për faktin se ndodheshin në kuvert, raporton agjencia e lajmeve ANSA. Skuadrat e shpëtimit gjetën 18 persona të pajet në mes të njerëzve, ndërsa një person tjetër humbi jetën teksa po evakuohej. Varka po transportonte rreth 600 persona. Shumë prej klandestinëve ndërmarrin rrugën e rrezikshme detare me mjete lundruese të degraduara për të arritur kush Italinë dhe kush më pas vendet e perëndimit. Në incidentin e fundit, varka ishte drejtuar për në ishullin italian të Lampedusës dhe u lokalizua pasi lëshoi sinjalin SOS. Dy pasagjerë u morën dhe u dërguan për mjekim në një spital të Sicilisë për shkak të gjendjes së rëndë. Në muajt e fundit, të paktën 45 emigrant kanë humbur jetën në rrethana të ngjashme, pasi janë shtypur nga njerëz si pasojë mbipopullimit të varkës ose janë asfiksuar. Ditën e premte, agjencia e lajmeve ANSA raportoi se emigrantët e shpëtuar nga njanie tregtare, më herët gjatë javës kishin thënë se një mjet lundrues me 60 persona ishte mbytur. Së fundmi ka pasur një rritje masive të numrit të emigrantëve që tentojnë të kalojnë mes dheun për në Itali dhe për shkak të luftrave në vendet afrikane. Agjencia e Bashkimit Evropian për ruajtjen e kufive Frontex deklaron se rreth 60.000 emigrantë kanë zbarkuar deri tani në jug të Italisë që nga fillimi i vitit.